Në procesverbalin e datës 10 maj, Sajmir Bajrami, që do të ngarkonte cannabis sativa me avion, tregon me detaje planin që kishtin me pilotin italian. Për para prokurorës Doloreza Muzabiliu, Bajrami rëfen gjithçka, që nga idejimi një rruga erore për trafikuar drog, deri të zgjedhja e pisës ku do të ngarkoj sasia me lëndë narkotike. Gjadri ishte blokuar me beton, rëfen Bajrami, ndërsa Divjaka kishte një vend të përshtatshëm për të ulur avionin. Të nesërmen, me datën 9 maj, rrethorës 11, kam shkuar përsëri tek hoteli ku ndodhej piloti dhe aty së bashku me të kemi biseduar se ku do të gjenim vendin e përshtatshëm për ngarkesën. Sipas televizorit dëgjova se vendi përshtatshëm për këtë punë ishte Divjaka. Prej tij mësova se nga GPS-i kishte mësuar se në fushën e gjadrit ai nuk mund të ulej, sepse në pistë ishin vendosur betona dhe më tregoi se e vetmja mundësi ishte që të ulej në zonën e Divjakës. Gjithashtu për në zonën e gjadrit un kisha parë se atje nuk mund të bëhej ngarkesa sepse ishin vendosur betona, si dhe për faktin që pozieshin politikanët ndërmjet tyre në parlament. Në momentin që priste avionin, i arrestuari tregon edhe për makinën tjetër që priste së bashku për t'u takuar me pilotin italian. I sigurt në vetvete, Sajmir Bajrami tha se edhe personat që ndodheshin në makinën tjetër kishin bërë marrëveshje me pilotin. Kur kam bërritur në Divjak pash se afër meje në të njëjtin pozicion që kishim lënë pilotin pranë meje ndodhej edhe një makinë tjetër e tipit Volkswagen Passat me ngjyrë gri, në të cilin ndodheshin dy persona. Menjëherë kuptova se edhe ata kishin bërë marrëveshje me pilotin sikurse edhe unë dhe ishin në pritje të ardhjes së avionit. Un pasi u pozicionova kam dërguar një SMS pilotit të cilit i shkruajta se ndodhesha në Divjak, tek zona që kishim përcaktuar. Ndërsa nga ana e tij më është dërguar SMS-ja me përmbajtje për pak nisem. Dua të sqaroj se ora kur un kam bërë SMS-n ka qenë diku rreth orës 12:30 dhe ishte pikërisht koha kur piloti do të nisej nga Rinasi. Në dëshminë e tij, Bajrami tregon se nuk është arrestuar nga policia, ashtu siç thuhet nga Ministria e Brendshme, por është dorëzuar vetë me të parë policinë. Në lidhje me momentin e kapjes dua të sqaroj se un jam afruar tek një polic, të cilit i kërkova të më ndihmonte që të më çonte deri në Divjak. Ku ai më pyeti se kush isha dhe ku do të shkoja, ku unë i tregova të vërtetën mbi ngjarjen që më kishte ndodhur. Ndërsa i pyetur nga prokuroria nëse piloti italian e ka bërë këtë rrugë edhe herëve të tjera, Bajrami është përgjigjur se nuk kishte dieni. Jo, nuk kam dieni për ndonjë rrugë tjetër të mëparshme të kryera nga ana e këtij piloti. Për këtë dosje është arrestuar edhe Aurel Pupe si paketuesi i drogës, ndërsa janë shpallë në kërkim tre shokët e tij dhe bashkëpunëtori i Bajramit, një ish efektiv i policisë së Delvinës.